Nuk është ajo Gjermania dikurshme. Jeta është vështirësuar. Se unë vetë kam qenë mërgjimtar. Interesant është te mërgjimtarët, sidomos te kjo pjesa e këtyre që kanë ardhur me çliru Kosovën, me 28 dhjetor, me kërkesë të Dojana Mijalit edhe të Dimol Bashës, kur hasën në rezistencë të qytetarëve të Kosovës për veprimet e tyre jo njerëzore, ata u tërheqën dhe tha na jemi mërgata që e kemi çliru Kosovën, kemi kontribu për Kosovën. Dhe a di shka e reklamoshin në qitë mu të ardhen për Gjermonisë në luftë. Do më thonën, ai tash e krasoj krenohet me ju, me historinë tonë. Po, e kënina vjen me çliru Kosovën kundër jush. Po, prej neve. Do më ku ka ma poshtërsi dhe ma likësi njerëzore. Në anën tjetër, peri përsëris, ata janë kategoria atyre njerëzve që kanë ikën me dimia dhe fustona në Shqipëri, e me gomone traktorit kanë ikën në Brindizi, do më thonën kanë jetua atje dhe vazhdimisht kanë vjell vënirë për njerëzit këtu, dhe në momenti kur fëmijët e tyre janë rritë dhe kanë fillu me pyetën baballarët e tyre kur ka pas luftë Kosovë ju ku jeni kon, ata s'kan mujt me thonë që na kemi ikën. E kemi ikën pas sapun, thatë jemi rrue. Ata thonë një koni grup që atje ajdutash në përmale s'kan pas shka me bon do njerës pa shpia se për nëshe këtë vend e ka qiru nata, jo UÇK-ja. Dhe kjo nuk është numër i vogël. Kur jashtojsh edhe numrin edhe atyre që kur kanë ikën 99, 2000, 2001, kanë shku kanë kërku azil. Unë e kam shembull konkret pe Visburgit, një përkthys më ka thirrë, se unë kam qenë në Gjermani. Edhe një pjesë familjes tash e kam atje. Dhe më kanë thirrën me më treguar që njerëzit që po vinë pe Prizrenit po thojnë që është një farë kriminali atje në Prizren, një UÇK me thika po pret njerëz. Bile unë këta akum pasën se atëherë më konë edhe oficeri ndërlidhjes në emën të brigadës edhe me një major Angëllit, një major Gjermon, a di këtë temë, domthon, ai tha dim ne se çka janë të folën domthon. Dhe tash u viktimizu se tash ata njerëz, domthonën, tash ata njerëz nuk pujnë më pajtuar me realitetin që është krijuar në Kosovë. 25 vjet Kosova ka ecë përpara. Përjashtoti këto 4-5 vite që ka një stagnim. Në Kosovë ka ndryshim që s'mund një njeri me imagjinu. Unë kom pas një takim me një mjek zvicran, i cili 8 vjet nuk ishte qenë në Kosovë, dhe rastisht mas 8 vjetë pa njoft si myshteri në restorant e takoj, edhe me që një ka pak gjuhën, tha unë pozitivisht jem të befasu. Para 8 vjetë si ka qenë Kosova dhe si në sot. Dhe aje e përmandi me mor një shembull, tha nëse Kosova ecë me këtë ritëm, do më thonën për 30-40 vjetë bëhen Zvicër. Mirë po ku e la Serbia, ku e la Rusia dhe armisht Kosovës të cilët po investojnë, edhe për fatin e keq pi përdorin disa njerëz të cilët nuk janë gjeni me pa ma larg se unda vetë.